Në kushtet e pandemisë, forca për Kosovën e udhëhequr nga NATO-ja ka vendosur disiplinë më të rrepë të higjene në shtabin e saj në Prishtinë, i cili ndodhet pothuajse në izolim. Të gjithë mbajnë maska dhe tregohen shumë të kujdesshëm për të ruajtur distancimin fizik me banorët. Dogeri amerikan Parker Mooney është nga Portland i Oregonit. Patyshim është një situatë veçantë. Nuk prisja t'i kaloja Krishtlindjet në Kosovë, por ka qenë vërtet e këndshme për mua. Më ka marrë malli për familjen, tha Dogeri 25 vjeçar, ndërsa patrullonte në Prishtinë. Me rastin e Krishtlindjeve, u mbajt një shërbes kishtare me një numër të kufizuar ushtarakësh, por jo festimet e zakonshme më të mëdha. Luigi Rizzo është rreshter 45 vjeçar nga Roma. Kam një fëmijë të vogël i cili po më pret me gruan time në shtëpi. U uroj atyre gëzuar Krishtlindjet, familjes sime që më mbështet këtu dhe shfrytëzoj rastin t'i uroj edhe Kosovës gëzuar Krishtlindjet dhe vitin e ri, që do të vi me vaksinimin, zgjidhjen e këtij problemi, tha ai. Come with the vaccination of the solution for this problem. Borut Zupevc është rreshter i kontingentit sloven të KFOR-in. Më duket pak e çuditshme që nuk jam në shtëpi me familjen, por gjithsesi kam këtu familjen time të dytë, do të thosha, që janë miqtë e mi të ekipit. Misioni paqëruajtës i KFOR-it me rreth 3300 trupa nga 27 vende udhëhiqet nga NATO-ja, që nga mbarimi i luftës në qershor 1999.